Të mbajmë qytetin të pastër, me këto moto, qindra qytetari janë bashkuar nismës së kryebashkiaku të Tiranës, Erjon Veliaj. Të organizuar nga njësitë administrative në Tiranë, kryeqytetasit kanë nisur këtë të diel me pastrimin e qytetit. Kryetari i bashkisë, Erjon Veliaj, tha se një nismë e tillë shërben si ndërgjegjësim për secilin nga ne dhe e përcjell mesazhin për një ambient më të pastër dhe të shëndetshëm për të gjithë. Tiranës ose kryeqytetas nuk bën adresa, as makina e shtrenjt, as celular i shtrenjt, as pallati luksos. Të bën sjellja qytetare që me sa duket nuk është njësoj në të gjitha lagjet. Spari duhet të falenderoj të gjithë punonjësit e pastrimit të bashkisë Tiranës, bën një punë heroike me pagesa shumë modeste, janë nëna dhe baballar që kanë fëmijë për tritur, bën një nga punët më të vështira në një qytet me 1 milion banor që nuk shquhet le të themi për një ndjenjë të fortë të pastërtie dhe fal punës tyre një vit e pak nga kjo administrat Tirana shumë e pastër. Në këtë ditë të aksionit qytetar për pastrimin e Tiranës, Erjon Veliaj ka një mesazh për kryeqytetasit. I bëj thirrje gjithë qytetarëve. Tjerët që ndoshta për një arsye ose një tjetër nuk kanë dalë sot, kemi pasur rreth 50.000 sot në terren, mund na ndihmojnë ata që s'kan dalë. Mjafton mos bëjmë pis. Kjo është ndihma më e madhe që dikush mund t'japi nëse nuk është dot fizikisht në aksion. Të reduktojmë përdorimin e plastikës, të reduktojmë përdorimin e amballazheve tepërta. Sot në Tiranë ka 4.000 pika të mëdha grumbullimi, pra si këta koshat e mdhenjë, ndërkohë që ka 10.000 kosha të vegjël. Kështu që përsa kohë që këto ekzistojnë, nëse dikush i duhet eci vetëm 5 metra ose vetëm të kaloj rrugën ose rrugicën e shtëpisë vet, i lutem që ta bëj këtë. Qytetarët kanë shkuar në çdo cep të kryeqytetit, ku të organizuar janë angazhuar për pastrimin e plehrave në rrugë dhe në ambientet publike. Kjo iniciativë ishte e paralajmëruar nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj disa ditë më parë.